Ule ndjeshëm temperaturat në të gjithë vendin, duke arritur deri në minus 20 gradë Celsius pas mesnate. Kjo situatë raportohet në qarkun e Dibrës, ku si pas banorve, temperaturat 90 gradë Celsius arritën kulmin pas mesnate. Në zonat malore të qarkut të Dibrës, bora arrin në mbi 1 metër lartësi. Të blokuara janë Kalaje Dodës, Selishta, Tërnova, Trebishti, ndërsa ka probleme me furnizimin me ujë të pishëm për shkak të ngricave. Po ashtu në këtë zonë raportohet edhe për mungesë energjisë elektrike për shkak të erës së fortë që mbizotroi gjatë mbrëmjes së djeshme, duke sjellë dëmtim të linjave të energjisë. Aksi nacional Peshkopi-Tiranë në disa segmente është i qarkullueshëm vetëm me zinxhir. Në Kukë, trashësia e dëborës në qytet varion deri në 30 cm, ndërsa në zonat rurale deri në 1.2 m në qafshllak. Temperaturat arrin në minus 12 gradë Celsius, në të gjitha akset nacionale qarkullohet me zinxhir. Të blokuara janë Grykçaj, Kalisi, Arni, Suroj, Zapodi, Topojani, Shishtaveci, Malziu dhe shumë fshatra në bashkitë Hase Tropoj. Në të gjithë qarkun, raportohet për ndërprerje të energjisë elektrike. Energjia u rikthye vetëm në qytet, por sërish ka ndërprerje. Në Puk, temperaturat këtë mëngjes kanë shënuar minus 17 gradë Celsius, ndërsa bora dhe akulli kanë pushtuar të gjitha rrugët. Rrugët nacionale, fusharës Kukës dhe qaf Malifjerës janë të blokuara dhe përpasoj të gjithë fshatrat e Pukës dhe fusharëzit janë të izoluar. Në disa fshatra është ndërprerë furnizimi me ujë dhe energji. Në fusharës është e domosdoshme ndërhyrja në rrugët e qytetit. Bashkia apelon për ndim pasi nuk ka mjete. Në qarkun e Shkodrës duka gjeni vion të jetë i blokuar, ndërsa vështirësi ka në aksin Tamar-Sels. Një fadron po punon në malin e Shoshit në duka gjin dhe një tjetër në qafthorje, por hapja rrugës mbetet ende një sfidë. Në qarkun e Korçës temperaturat në qytet arrin në minus 13 gradë Celsius, Lekasi dhe Vithkuqi janë të blokuara, ndërkohë në Kolonjë ka probleme me furnizimin me ujë të pishëm, pasi temperaturat shënojnë minus 15 gradë Celsius. Arza dhe Vidohova janë të blokuara. Në Maliq, disa segmente rurale në Gorë, Pirkë, Sheqeras janë të blokuar për shkak të ngricave. Edhe pse të pakta rreshtet e dëborës të një dite më parë në Gjirokastër kanë sjell probleme. Ulje ndjeshme e temperaturave ka sjell ngrica në disa segmente rrugore si qafa e Muzinës, uji ftohtë te Pelen dhe rruga e Çajupit. Në qarkun e Gjirokastrës të gjitha akset rrugore nacionale janë të kalueshme pa probleme, për shkak dhe të uljes së temperaturave janë marrë masa duke bërë kriposjen e të gjitha pikave problematike, kryesisht qafe Muzinës, aksi Gjirokastër Kakavije dhe në zonën e ujit të ftohtë në Tepelen. Në gatishmëri është një bor pastruse në qafë të Muzinës, janë edhe rezervat e kripës. Në aksin Gjirokastër Kakavije gjithashtu ndodhet një bor pastruse dhe mjetet e puntoria në gatishmëri.